ish vërtetë. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë në një gotë roze dhe do të jem me një tjetër të ftuar. Është grua në karrierë, bashkëshorte, që krah seriozitetit të profesionit të saj, di të bëj humor me gjysmën e saj të zemrës, me bashkëshortin. Ai dozat e humorit i ka gjithnjë maksimale. E megjithatë, duket se ajo di të gjejë atë të mesme në art dhe ta jetojë jetën e saj me gjithë ngjyrat. Sot kam në studio një grua shumë të fortë dhe me të do të ndaj një bisedë shumë të ëmbël. Mirë se erdhe në një gotë roze. Belina, gjeta. Si e ke Belina, të them të visit mbi emrin? Belina Pupa, si dushti. Apo do mbi emrin tënd? Belina Pupa është okay. Belina Pupa. Pupa. E, po, si të më mirë për ty. Sa vite u bën Belina që mban këtë mbi emër? U bën gati 7 vjet. 7 vite. 13 vjet martesë, 7 vjet me mbi emrin Pupa. E ndrove me dëshirë apo? E ndrova për hir të pasaportës, sepse sa herë që ultonin bashkë, na thonin burre gru se mi emrat ndryshëm. Për çejf kam pas me majt mi emrin e babës, se vetëm dy goca jena. Po nga që na pyetshin për herë pse se ke marr mi emrin e burrit, tash hajt po bëhem dhon si gjithë tjerat. Për hir dokumentacioni më saktë. Ti je një shkodrane e lezetshme që nuk e ke humbur atë aksentin e bukur të gjuhës shkodrane. Jam munu. Je munu. Jam munu. Një vajzë edhe pse kam shku nuse në Shiak, dhe me thonë prap, dialektin të me kam shumë qef. Ja të ke shojmë Shkodrën. Urën e Baçalekut. Ura e Baçalekut. Pa. A ke kujtimet bukra nga ky qytet? Shumë. Kujtimet bukra, rrugicat e Shkodrës, lulet tona, aromat. Kam ikë një moshë 12 vjeqare për Shqipërije, po qyteti jem është qyteti jem, kështu që pëlqen shumë Shkodrë. E du farë. E viziton shpesh? E vizitoj shpesh, por mërzitem sa herë që shkoj, sepse vënoj nga Tirana me shku deri në Shkodër 4 ore gjysë. Se për herë kur jemi këtu, o jemi në sezon turistave, o jemi në sezon vitit të ri, edhe gjithmonë rruga ka shumë trafik. Por ne shkojmë si shkojmë. Këtë ke në Shkodër për momentin? Asnjë, përveç familjes të kam një daj, edhe tezja që më ka vdek, nuk kam më njerëz në Shkodër. Okay. Gjithë fisin, familjen i kam në Amerikë ose të shpërndam në për Europë, Itali. Dhe besoj asë shoqërinë, sepse ti ke je larguar e vogël nga jo, Shkodra. Jo, kemi vetëm shtëpijat që na kanë ngel bashkë. Unë e di që njohja me visin ka qenë fare e pamenduar. E pamenduar fare, po, është të kardhë. Krejt, pa prit. Dhe më thua shpak, unë e kam patur pedagog në akademin e lartë. Edhe i të ka shumë gjanë ty. Të arteve dhe e shijova shumë pranin e ti në Big Brother këtë vit, edhe më ktheu pas në ko. Por të flasim për ty, jo për misin si time me visit. Si unë flasë për të dy. Qëfar të tërhoqit e të visi? Me thanë vërtejtë, në atë që kam vlerësu shumë karakterin e ti, edhe më ka pëlqy shumë se është tregu i sinqert me mu. Qysh ditën e parë që jena taku, edhe këtu jena mas 13 viteve. Po qëfar më lëtë kuptosh me fjallën e sinqeritetit? Me fjallën e sinqeritetit. Shumë i hapun në mentalitet që ditën e parë që e kam pa, edhe më dha një ndjesi nërshe për gjithdo personit që kisha njoftë ma për para, që ishte shumë individ, si të thush, i kuptushëm, jo gjikusë. Një gjë shumë e rrallë me e gjetë në shumicën e njerëzve që ne jetojmë një jetën e përditshme, si të femnat, si të meshkujt, pak a shumë, ne si shqiptar jena i fije shumë, gjikojmë kollaj, nxitemi shpejt, jena pak te për, what's the word, cila fjallë mu përmend, pa dasht me ofendu asnjë. Po ajo që unë dashëroj që kam pëlqy shumë të Elvisi, që shherën e parë që e kam pashtë, më shduk i djallë shumë i qytet nu, edhe shumë easy going, është fjala ma e mirë me përshkru visin. Edhe s'ka ndryshu. Jo, s'ka ndryshuar vërtet, është ja, po i njëjti. Edhe më kanë mu me kanë ma shumë vetë vetja, në përgjësi. Po, duat të të pyes pak, e kishe menduar që, okej, ta kemi parë me visin, ndoshta filloi një lidhje, po e kishe menduar se do të ishte ky personi që nesër pas nesër ti do të kishe në krah gjithë jetën tënde. Është shumë e çuditshme sepse kur e kena filluar duke folur me njëri tjetrin, Elvisim ka thënë mua nuk jam të marr në telefon me thënë se të du, po thjesht kam qejf mu njoft me ty sepse më pëlqen si goc. Edhe unë e kam fillu marrëdhënien me Visin, qysh telefonatën e parë me kanë shumë vetvetja dhe shumë e sinqert, edhe me tregu gjitha pikat e mia, të forta dhe dobta, që
si thoi në fund, mos më këthëm thani, ja, po të sishe, si më the, a kupton? Edhe besoj kjo ka kënë, si thush foundation, ose bazamenti i mardhonjes tonë. Si visi, si unë, jena të regu vetë vetja, kështu jam. Këto gjona pëlqej, këto gjona s'pëlqej. Po, jeni të reguar si qërë që më fillim. Edhe ishim pak a shumë të një mosh, unë sa kisha mosh ishte 4, për, më fali ishte 5, Elvis ishte diku 32, 33, edhe... që aty dhe me thonë, ishim paka shumë të pjekun, me thonë, nina u duke të veti atëherë të pjekun, si jena në krasim e sot, sa shumë nuk ishim ditë. E vërtet, sa shumë po të paditur pas kemi qënë. Praktiken e kina bo bashkë gjatë rrugës dhe rrit ashe. Mendoj se mardhonja jonë që ka funksionu dhe rrit ashe dhe vazhdon paka shumë me shku mirë, mendoj jonë, ashtë se neve kina zero sekrete me një tjetërin. Edhe ashtë të vazhdojmë. Gjonat më të mira, më të këqia, ja thona një një tjetëri. Ja thona një tjetëri. Adhe më nona me gjithë zgjidhje. Jo më gjuku, jo me thonë tim thetë, thashtë, kam pas thane, kam pas ditë, së nke i pas shkrujt, kam pas... Nuk i bajmë ta gjona. Më nona me rujtë shumë një tjetëri. Nuk i keni bërë asë një herë, a? Asë një herë. Asë një herë. Realisht, nuk e them se, po them diqka që, o, bajmë diqa që diqme. Jo, sepse nuk e kina ba, jo, se s'kina jena perfect, edhe jena tipa që jena matë mirët. Ja, ashtë fakti se ne nuk pranojmë me pas, si tush të mardhonja jonë, kina shumë qefë që me kenë vetë vetja, edhe ajo që unë bajmë me Elvisin, edhe ajme mua është se transparenca, nëllë sepse nuk jena gjykum, asun asaj, nuk e gjykojmë një tjetërin. Qartë. Ne ke problem që Visi është person publik dhe tia? Kur ka martë të në fillim në Shqipni, ka menu se, o, sa qef, adin është person që do të dalim, do shkojmë shumë. Ja, më ka lodhë kja pjesa me të në drejtën. Në që kuptimit ka lodhë? Po jam tip sepse, jam rritë jashtë kur kalojnë rrugë, që ufëse më kap qefi me knu i kongë, knoj me zonë në altë, s'ka si problem. Këtu dhe me thani e gjithë kohën duke, po, duke edhe kur delin rrugë, njerëzit fidojnë e të njofin, fidojnë e të nalin rrugë, thojnë, o, sa i mirë, o, se sa i mirë, edhe paka shumë ti, pa dashje, do të mash një pozicion që të ke i vjej si maj tërhekur, një si maj kontrolum, edhe kur hanë lokal, mënyra si e pin go, duhet kesh pak të të kujdes, dhe të shumë maj kujdeshëm, sepse ke njërës kërështar, mund t'jesh ose një moment që e të nështë argumentu i problem tonin, në qef dikush vjen, thot, o, sot, edhe të tirek du të me ullëzanin, ose duhet me batë personin që, o, sa bukur, sa mirë. Belina, se ka ndryshuar jeta jote që në momentin që ke një Orvisin? Njëta ime, shumë, sepse kur unë jam njoftë me Elvisin, ka ke një periull që neve Elvizem nga Amerika, ardhëm në Shqipëri, sepse Elvisi u shkputa atëherë, bata edhe projektet e veta, dhe vishim e shkoshim, dhe kjo ishte, si me thonë, gjithmonë në shkputje, dhe deri mësot të kësho e që jetën, gjithmonë jena në shkputje, në Elvizje. Në fjedhim kjo më stresote, sepse të rrit një mentalitet amerikan, ne kena planet e jetës 5 vjeqare, di ku dhe jemë sot dirë mas 5 vjetëve. Se kështu jena trajnu, kështu jena mësu. Kurse ju artistat, t'ju themi, jeni sot këtu, nesër, o këtë projektin për e bajdel. Kuna gjenë mbrëmjes, na gjenë në gjese. Edhe për mu, ka kënë pak e fështirë mu, sepse... Me u ambientu. Mu ambientu, por... Ajo që jashtë e bukur është se unë kam su me jetu me jashtë komfortit. Edhe menoj momentin që ti banë gjona jashtë komfortit të në rritesh. Sepse është si gjuë e re që kime mësu me e folë prej fillimit. Edhe kur kam marë në Shqipëri, si tush kam ikë 12 vjeqe, jam këthy 25. Okej, një realitet krejt tjetër. Dhe me thonë, kur më pyte që akujtime shkam për qytetit të më Shkodër, sa në fidhum me dalë me lujtë në lagje, tak, nëllë i 97, na myllën prapë mërenë, sa në besovi familja me dalë në lagje, op, gjithë mërenë se kishin frikë. Kërë këtheva këtë në Shqipëri, ishte fakti që erdhëm edhe jetë komplet sociale, jashtë të ankohen, pra një kultur tjetër, që unë, jo se nuk jam shqiptare vetë, po ma shdasht me mësu shumë për mardhanjet, mënyrat e komunikimit këtu në Shqipëri, se unë kam qifë mi thonë gjona kështu si që menoj. Si që janë, ashtu si që janë. Si që menoj, kurse këtu një të kanë shumë. Kurse këtu i fusë disa filtra. Jo filtra, po i bajnë stuko komplet. Edhe ti thua, a deshtë me mësho, a deshtë me mdasht, a si shte puna se se mora vesht, po mas një vitit e kuptën që... U ambientume, ta një ambientuar, i ke kuptuar dhe ato shprej që thome me dy kuptime, me tre kuptime. Po, të shmundohem. Si e morë të rendimin për të shkëputur nga, përfundimisht nga Shqipëria, dhe me dhëmë Visi më tepër, sepse Visi kështë një karierisht e shumë i sukses shumë,
Ishte në kulmin e karierës së tij. Ti kishe një karrierë andej? Po. Un faktikisht jam para se të martohesh. Sa vlerësove këtë gjë të Elvisit? Po. Un Elvisin, Elvisi është shkput nga Shqipëria nga jo se këm ka njëkë mu, ose unë atë. Unisë për një filme, ne sa të dhe bashkë, po. Ne kena ardhë për filmin, nuk kena shkëput, asë herë për me jetu, të vetëme në kohë kur kena ardhë, ka kënë para 4 viteve, kura i bani emisionin falë për shprejen, ardhëm këtu në Shqipëri. Edhe u do të me jetu këtu. Edhe për kohën që ne ve ardhëm, unë me gjithë edukimin që kam, ose diplomat e mija, a fidova punë, në universitet edhe të bo punën teme që jam psikoterapiste. Në të kohë, kur ardhëm këto, ishte e pamë si mundësi që të dy mund të punonim, edhe të dy kena punu. Ajnë në zanat vetë, unë zanat dhe. Edhe ishte një mënyrë për ne me dhonë ma të mirën tonë, si të thush, si qytetarë, si shtetas, të vendit tonë. Edhe e dhëmë, dhe me thonë, të dy, unë punova për 3 vite pedagoga në Universitet Drejtësis, në të njëtën kohë kisha praktikën time private që bashkë dhe konsulenca për njerëzit që kishin problemet nërshme me angthin, me depresionin, me dhëjdoj probleme sociale, life coaching, all of that. Masanej, Elvisi që marrë, Masanej, Elvisi marrove emisionin e vetë, edhe pamë që ishte ma mirë për nemur i këthy në Australi. Sepse... Pse pikërisht Australia? Sepse bazat i kishim në Australi, mas Amerikës, unë marova universitetin, unë masterizova në Australi, edhe kisha një projekt cilin mund universiteti, ku unë kisha studiu, hapi një degë të rejë, cila u quhet Cognitive Behavioral Therapy, CBT, që është terapia ma e përdorën sot për sot për psikoterapistëve, që bëjmë, nimojmë njerëzit me nërshu sjelljen e tyne, kur kanë probleme me depresionin, me angthin, i nimojmë njerëzit me dal nga kjo gjendje. Pra duke i rritë cilësin e jetës, cilësin e mendimeve, cilësin e përditshme rutinën. Edhe fillova bëna masterin e dytë, pra ne u këthym në Australi, herën e dytë. Edhe këshu që edhe atje ishte një moment i artë për ne, sepse në qovë se nuk shkoshim këtë periudhë, pas taj në nëllë i Covid-i, kështë që ishte një fati malë që u shkëputën për Shqipënis, kur u shkëputën... Si e kryua qoqërin atje, se ti nuk një asë kënd atje? Jo, ne kemi pas lidhje në Australi, sepse në Australi kena, është një histori shumë e gjatë, kena jetu në Australi, 3 vjetë i në shkëput, kemi ardhë këto, jemi rikëty, kështë që kena pas një bazë. Keni qënë gjithmonë me dy valigje në dorë, me saj u shohë. Backpacks. Edhe më thoshin, po ule me nana qanë, se jo i thoshin, në këshu do jem gjithmonë, edhe realisht jam gjithmonë me valigje në shpinë. Po pra, gjithmonë. Asi me thonë, nuk e disje pas kam pasi. Ti si kur tishe një artiste, sepse përgjithisht artistët u thtojnë shumë, dhe ty të ra fati për të marrë një burë artist, me cilin u thtojnë pa fund, po dhe në përmjet punës tënde ti... Edhe në punë dhe me thonë, u thtojnë shumë, si që thu te, edhe pultoj sepse jo trajnime, jo kena group therapies që bëjmë trips, bëjmë shumë gjana dhe unë kam kryu vetë kompanin tim atje që punojmë, jemi një skuadër me profesionista që punojmë në psychotherapy edhe counseling, ofrojmë serviset në rrishme. Ndërkohë të shikoj në Instagram që ty të pëlqen shumë edhe natyra. I love nature, po, e dashuraj. Je edhe në bas luleve. Ashtë anti-stresi jem. Nuk me mendoj që ka i vajz nga Shkodra që s'ka qef lullet, në është ta paka shumë gatimin, ose është këj brezion. Karafilat e Shkodra, si ke qef? E kam shumë lullet borat, gjitha i kam. Kam të fidhu nga orkidet ma egzotike, kam një dhomë në shpi që e që i green room, është i themun, po është ka shumë dritarë dhe aty kam dhëjdoj lullet shumë, merë me ata, janë bebet e mija. Cile është lullet më e dashur për të? I love, kam disa orkide braziliane, më stiki nga lullet borat dhe të rëndafilat e karafilat që dijen, po kam disa orkide braziliane që janë, kanë shumë erë, edhe kur qelin ata në merërë tonë shpia, edhe ata i presi, presi, si bebe. I dëshuron se të shoqë busjesh e tëra, ku fletë për lullet. Po, i kam shumë qef, marë shumë qëtësi prej lulleve, po gjithashtu jam person që gatuj shumë, edhe e shioj gatimin, nuk kur jam në shpi, zakonisht në fund jam, e marë tonë ditën me gatu, e baj guzhinën lëmsh, në tjerë gjithë gjatë mund shmen nga pantry aty edhe shperfaq talentin. Po tavën e krapit e bën?
E bëjmë, po duke pas parasyshin a këthy njerës të shneqen. Që s'ke ta gjesh krapi në Australi? Jo, kemi krapi, ka krapi? Ka krapi? E po sështë i mirë si joni, absolutisht jo. I shkodrës. Ka shantë. Kështu që absolutisht jo. Por që gatuim edhe më pëlqen të merrem paka shumë ditën e kam të mushon shumë. Të angazhuar. Të angazhume. Sa e vështirë është të bësh punën që ti bën? Nuk është e vështirë hiç për mu. A di pse? Sepse unë një probleme të në ditën. A di në zyrë njerës nërishëm nga jetë nërishme nga... Nuk të lodhin problemet e pacientëve? A di pse s'mlodhin? S'mlodhin sepse kur ti shef nërishim për mirë, a di nëse ta njerëzit kur vinë, gadi nuk e shofin dritën të funit tunelit, ka i herë, ka njerës që nuk e din që ashtë asë problemi vetë. A dhe s'ka gjo ma të bukur se gjatë rrugës ti e gjenë problemin, i ven emra ti problemin, edhe punon me personin që t'ka besu ty, me t'kallëzu jetën tane, me t'kallëzu halet e veta, edhe t'je supporton atë, jepi kra, që me eshtë ty e me dalë jashtë tunelit. Po, ju, ku t'ja thoni halet që keni? Neve, kja është e bukur, sepse që ditëm faktikisht të mbajnë shumë herë pytje, thonë, po ti për veta, është konë psikolog, për ne është me ligje dhe është e detyrume, që neve me ba supervision që quet. Stonë skuadra jonë, fund t'ja avës të premten, blidhemi, dhe se cili kemi ato kejsat tona, ose rastet që ne na vinë zyrë, se cili për nësh do të flasi për rastet e veta. Edhe qa jena të bëmë e personin që pëpunojmë, pra jemi një skuadrë që marim menimet e njëri tjetërit, profesionale. Edhe kështu dela dhe problemi jonë, sepse duke folë për personin, për problematikat që ne hasim, pa ka shumë flasim edhe për problemet në tikë edhe në punë, edhe personale, por edhe profesionale me njëri tjetërit. E ke patur të njërë visin pacientë? Unë jam pacienti visit me të ndrejtë. Në qëfar kuptimit? Në tona kuptimet. Aj është psikologu e më i mirë. Jo se e them se e kam shumë shok edhe e du fort, por realisht mje gjithmonë këshillat më të mira alvisi. Sepse mje jam i perspektiv tjetër të globit. Në qovë se globi është i remullakt edhe unë e shetë vetëm një kra, aj ma sjell globin të nëndë edhe paka shumë ma hop. Perspektive në gjithmonë. Asa bukur kur të digjoj gjithua të fjalë për kraun të në të djastë. Ashtë të mba në imuni. Po shoqëria? Shoqëria. Unë e di që ti ke një zemër shumë të madhe, edhe i aty për këdo, edhe kur i takon rastësisht, si kjo vajza këtu? Ja ndjekim. Oh, wow. Ja shojmë këtu. Oh, Lili. Ne u njohëm kret rastësisht në një ditë jo të mirë time. Ti me atë qetësin të ndë, mu afrove dhe më the, nëse njeri unë nuk respekton dhe nuk do vetën, nuk mund t'i doj të tjerët. Kimia jonë ishte e me një hershme, dhe sa her takohemi, busjeshja jo të zëvëndin e parë në platen atë jetës tonë. Shpesh qesh me ty kur je gachme, për shdo gjë të thuash, I'm sorry, ndërkohë unë të them shpesh, mos e thuaj ka shpesh, se do t'a marri njerëzit vërtet si kur ti bën gabime, ndërkohë që ti e njeri unë më i pastër dhe më i bukur që jeta më ka dhënë. Asa të bukura i kemi ato momentet para se të dalim. Kërkimet për rroba se çfarë do të veshim që të dukemi bukur. Nuk harroj asnjë moment të bukur me ty, sepse shoqet janë dhurat nga Zoti, dhe Zoti mua më do shumë sepse më ka dhuruar një shoqe si ti. Ti dhe Visi jeni çifti më i bukur që më kanë parë syt. Jeni të lindur për njëri tjetrin, dhe doja t'ju thoja që ju dua aq shumë sa s'mund ta them në këtë letër. Shkëlqe Bela, në çdo hap tëndin. Sepse ti e rrezja që shkëlqen ditët e të gjithë njerëzve që të kanë në jetën e tyre. Love you, Lili. So sweet. Lili is a good girl. Lili. Lilin. I kam njoft rasisht Lilin, rasisht, jo, por është shoqë, ishë mikeshe për bashkë të një shoqës tonë, edhe ka i zemër shumë të malë, edhe Lili që thot për zemërën të me, Lili është i vajzë, me një, kur them, njeri që zgjukon asni. Unë i kam qef shumë njerëzit që kanë zemrën e pastërt. Edhe nuk, se cili për nësh, vjen një jetë, edhe duhet të jetoj jetën e vetë ashtu si që tonë vetë. Edhe se cili për nësh, e ban jetën e vetë ashtu si që pëlqen. Qovë se neve me na hek gjithve trunin tonë, e me na held gjithve një fush, edhe me thonë, të shes gjellë cilit pëlqen, se cili për nësh, ka me shku me marë trunin e vetë me e vu. Ajo që pëlqej edhe dashuroj të kënjerëzit, ashtë që kur janë vetë vetja, qarë do dhe i problemit me pas njët, e zgjallë, sepse ajo që të karakterizon të ty, të të këthesh se zban të karakterjat, të personalitetjat.
Edhe gjona që ti dashuron, ke pasion, mund është me nërshu për i kokrejt vogël, por pësu ktheve të ato, ke hun vetë vete. Êshtë e vërtet kjo shumë. Yeah, so you have to be yourself. Të gjithmonë me kenë vetë vete, ja? Dhe pra ne e du fort Lilin. Lili është gangster i grupit tonë. Sepse ajo thot, a di qa ishtu ashtë puna, oj, dhe vazhdojmë, dalim të kërë. A dhe verën e shiojmë gjithë bashkë, më ledhen a jena i grupë gocash që dalim mas diteve, ose shiojmë Tiranën, shiojmë Jugon, shiojmë edhe pushimet ja Shqipnis, edhe mund pëlqen me kalu me njerës të mirë. Sa e rëndësishme është shoqëria për ty? Për mu ka shumë rëndësi shoqënia që është e pastërt, edhe shoqënia sot është e fështirë mu gjithë, sepse... Me ne që kena utu dhe kena jetu shumë vendet nërishme, për defekti ma i malë është se kur të humë shoqënia fëminis, si me thonë kur rritesh, ke ata shoqët e tuja që i rrit, keni shkollën gjimnaz bashkë, keni utu, se këtu në Shqipëri është i gjash shumë e mirë, që prej klasë parë nështë atë dherën klasë të itë, ke i grupë shoqës shë shokës që i bashkë si blezën e motra. Mirë po, unë shkëputa nga Shqipëria mas klasë 7. Edhe i ka në Amerikë. Edhe kështu që shoqet edhe shokët kanë kenë shumë të nërishëm për periulla shumë të shkurta, sepse nga një klas tjetër nërshojnë shokët e shoqet. Pra, o, e vërtet. Edhe asit të thush me kultura shumë të nërishme. Mirë po, ajo që unë kam shumë qef, ashtë sepse ku e gjej vetë vetën shumë ashtë ofër kulturës tonë. Unë kam shoqe e shokë nga gjithë bota. Edhe ajo që unë dashuroj ashtë se kam gjithë a respekt të dashnije dhe grëvci edhe nga një indian, kam gjithë edhe prip një Pakistanit, kam gjithë, pra, ja shtetit neve bëna shok e shoqe me njerëzit, edhe pësës janë mërëna kulturës tonë, por mi aftën që ta kënë zemrën e bardhë. Ke një magji në ti shpirt që ta trasmeton sa e rëflet edhe të bënd të ndihesh mirë dhe unë po të digjoj me kënajsi më të madhe. Ndërko, do të rinë për sëri të shoqëria, ja ndjekim këtu. Mikeshët të shtrenjta janë ato që ti mund t'i telefonosh edhe në 4 të mëngjesit. Mikeshave të shtrenjta ti mund t'ju thuash gjëra që ndoshta s'do t'ja thoja as vetes. Në këtë jetë nuk ka rëndësi ku shkojmë, por me kë shkojmë. Edhe sot nëse më pyesin a një ndonjë gjë më të çmendur në botë se sa shoqëria jone e sinqertë, do të thoja jo. Një nga pikat më të rëndësishme të miqësive të vërteta është ti kuptosh dhe të kuptojnë. Ajo që ka vlerë mes mikeshash nuk është ajo që thuhet, por ajo që kuptohet. Miqësitë e vërteta i rezistojnë kohës, distancës, stuhive. Shumë njerëz do të hynë dhe do të dalin në jetën tonë, por vetëm mikeshat e vërteta do të lënë gjurmë në zemrat tona. Edhe pse jeton jashtë, sigurisht miqtë e tu, mikeshat e tua nuk të harrojnë, nuk të zëvendësojnë me një tjetër. Gjithmonë presin derisa i vendi që është bosh të rikthesh dhe të zihet përsëri nga ty, jo ta zëvendësojnë me një mik tjetër të ri. Dhe te këto mikeshat e shtrenjta, që po flisnim pak më parë mikeshat e zemrës, i është shtuar jetës tënde dhe një mike tjetër. Ja, ndjekim këtu. You're killing me. Këtu, do shojmë. Okej. Okay. Oh, we're all right. Belina erdi për të bërë nuse tek unë para 8 vitesh dhe u bëm me njerë shoqe. Ajo është si valë energjia që të mbush me optimizëm. Është një shoqe që kurs të kritikon, por të motivon. Kudo që është, në Australi, Tirana apo Dërmi. E, te ky i fundit, në verë bën qef pa mua bashkë me Lilin, se unë duhet jem duke bërë nuse të tjera, por jo shoqe të tjera. Belina, shoqja ime e mirë ta ngro zemrën edhe kur është mira kilometra larg. Është nga ato mike që edhe nëse nuk takohesh pas një viti, e nidh gjithçka aty ku e ke lënë, me të njëjtin ritëm, me të njëjtën energji. Unë kam fatin të punoj me shumë njerëz që kohë pas kohë më bëhen mike, por Belina zuri më njëherë një vend veçantë, me humor dhe më duhet ta pranoj që nuk e ka prej visit, me dashurinë që nuk e kursen kurrë dhe tani prej kohësh dhe me mendjen e bukur, me këshillat që të lehtësojnë e ta zbukurojnë jetën. Unë mund të flasë pa fund për të, por më besoni që i kam emocionet e mëdha. Por një gjë, jam shumë e sigur që mund të them ashtu si që është. Të dua shumë e mira Belina ime. Oh, do më bëni me qa. Ajo që mundë me thonë me pak fjala është se... Ujvara. Ujvara jonë. Ujvara është artiste e linën. Ashtë artiste në shpirt, a vajzë që mu më është gjinë shumë ofër, kërë jam largu nga Shqipëria, kisha shumë mërzi, sepse ishte një lëvizje prapë shumë e male. Sa ishim sistemu këto, do të prapë me ikë, edhe Ujvara ka kenë ofër me e shumë rastet mirat, fështirat, qeshna, dashtëna, edhe në qovë se i këthejmë pytjes tane për shoqnin, shoqnia vërtet,
është kur ti, edhe pse ik, dy aviona larg, dy dit larg me avion, me shku ku jetojon, edhe kthehesh edhe mas 4 vjetve, edhe shoqnia jote fillon prapa ty ku e ke lënë. Edhe nuk gjikohesh ndoshta, edhe pse smerën telefonat shpesh, nuk gjikohesh qose ka i herë edhe s'ke kohë me i uru dhe, ose harron me i uru dhe dit linjen, a shoqnia jote nuk t'i ngel hatri, por shoqnia është gjithmonë dik ai personi që t'kupton, që t'jep kohën, edhe në qovë se ti ban një gabim, ti jep kohen me kuptu që ku ka kënë problemi, edhe ti jep kohen që nështa, edhe e pret që ti me e kuptu, edhe në qovë se s'u falë asi herë, dhe mirë është me kërku falje, kërë është nevoja, por kjo është qoqnia pastërt për mu, që i mërë gjonat atë ku i ke lonë, sepse ki besimin edhe dashnin që ne jena këta që jena, sa do vite me kalu, këtu jena prapë. Këtu jena prapë. Brina, yeah. Duke qënë që jam në minutat e fundit të një gotë roze, do doja të thoje diçka si Belina. Si, për të gjitha ta që në ndjekin. Ajo që unë kam qef sot, në që usë ashti mesaj që do të lej, është se duke kënë binjak, dhe duke jetu shumë largë familjes teme, po ka shumë jam si thush, kam 13 vite që kam ikë nga shtëpia. Sepse, kështu erdhi fati, unë familjen e kam në Amerikë, jeta jem ashtë në Australi, familja visit, shumë të ndame dhe gjithë. Të kisha i mesaj vetëm për shqiptarë që janë të pak të në mërëna shpi sante, edhe janë shpi me nanën e me babën, me vlaunë edhe me motrën. Ti kenë, ti adhërojnë këta momentet arta, që jeta i ka tonë bashkë një sofer, s'ka gjo ma të shetë, se më mlelë një familje në drekë, edhe me enda buken bashkë. Ne jashtë se kena këtë luks, pse? Sepse dikush vjen 3, dikush vjen në orën 6, pra jena tonë shpërndom, edhe aty të tavolina dalin del dashnia, dalin problemet, janë, jeni, ashtë ajë momenti i shajtë që një familje ashtë lidhet pra bashkë. Kështë që jurojt gjithve, sa ma darkat bashkume me njëni tjetërin, sa ma harmoni, edhe sa ma dashni, sa ma fjallë të mira, sepse kja jeta kë ka shumë e shkurt, edhe këtë mendime kam qysh se kam hum babën të, me shof që gjitho moment i shej, ashtë i shejt momentin që ti e shion, edhe kalon pozitivitet në tokë, sepse kur qohëna dhe thona, okej, sa du me mërzit me këtë individ, e këtë problem më ka stresu, këtë individ më kalon hal, okej, atë dhe energjie që për cjeli ashtë e energji ka me të ardhë mërën. Ska rëndësi që a feje i katolik, musliman, whatever, s'ka i zëtë në bashkona, në ndonë, se di, po, unë besoj të energjia e pastërt. Jep një dashni, ma shumë se gjithë shatë jetë. Më le pa fjallë, sot. Ja, kaqë. Unë do të doja të ngrija një dolli. Gësuar. Për motrën tënde që është largë. Falem derit, shumë. Juroj shumë shëndet. Falem derit. Për familjen tënde. Shumë falem derit. Dhe për një historit, bukur dashurie, si që shajo e jotja me visin. Shumë thank you, and I wish you the same. Falem derit, shpirt. Një dashni të male, si ta dushti, edhe qarë doj dashni e tjetë ajo, me qatë ke shifti. Në ke urru të mamë si një shkodrane. Sot jemi dy shkodrane në një gotë roze, dhe me premtimin që do më vishë një ditë me visin në studio. A tjetër, e kina me gjithë të rekordin, pëzuar, edhe sukses, edhe lartë edhe ma lartë, edhe marësi. Faleminderit shumë që ishe me mua një gotë rozetë. Ndërkohë të shikues, ju e dini se gjithmonë, ju kam zemër, kalofshi bukur. Ajlule,